ti këto? Qa je tu bo? Pak po të rri te shpia dhe shtu të ardha? Qu, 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 shpejt, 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 shpejt. Shpejt u çue. Hajde mrena. Shpejt, ta përndetën e të Qu, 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 qu. Hajde, hajde. Hec, shëndetën e të mara. Shpejt, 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 shpejt. Pak pe ki që të ndetën, po të shpejt, po të laj, po të shpëlaj, edhe ndeti. Hec, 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 ma shpejt, dili. Ma shpejt mos u bëna. Shpejt mrena, edhe ndeti tash në ti bojnë. Shpejt, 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 shpejt mrena. S'lem as ndeti me shku as të thonë, as të jetë në ti bojnë. Hec, hec, shpejt. Mos u bëna mos. Hec, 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 shpejt, shpejt, vendomin, ol mu këto, ol mo. Ojo! E fundit që jam u ja babën të ndeti nuk ta du më pik. Kry, që dhe fundit, ol, ose baba e. Bolle pastrove banjën, hajde t'i palojna tesha tash. Hajde. Alla zemër bashkë po du me të vet diçka. Ti e din që e ka një rrugaç, unë t'i kom ndreq letrat, unë e të kom ba me punë, unë të kom ba me banesë, unë t'i kom ba tëna të mirat, ama thjesht, nëse merr nga zemra, veç po du me të vet diçka. Nanën nuk e ki. Babën e di që e don shumë. Nëse ti punohet me zgjedh mes meje dhe babës tëm, ka të kishe zgjedh. Normal që babën. Qysh? Babën para meja? Zemra jem, gruja e ka venin e vet, prindi e ka venin e vet. Gruja është gru, baba është babë. Nesër, tamam shembull, ndodhna me ty, kur të takoj në rrugë, kallaj muj me thonë që ish gruja. A babën me taku në rrugë nuk muj me thonë që ish baba. Idiot! Qështu menon ti për mua? Veç mos harro ni sen. Se qaj burrë që nuk e respekton prindët e vet, nuk din me respektu as gruën. Ha, hajde. Hajde. A u lodhë? Unë jo, po ti, u lodhë. Hajde, për te kofe. Po i heqë valla se zhek. Hajde se jem tu bo gati, gruja i boni gati, krejt me tesha, me krejt. Ka po Pije kofe, hecëm. Ka po mon. Hecëm për deti, pra në të kalzu. E babën? Po dhe babën dhe pe lamë që çelësat t'i lash shpis. T'i lash të për t'i lamë çelësat, kerrin tjetër e ki. Me hangër me pi mora në 5 dit, tani që të kujdeset i për babën edhe. E s'po mon babën dhe mos qysha. Pa, lam djena, qysh s'po mon babën, a thot e këqyri ti. Po, të këqyri, po ti të ban me zonë, që po shkojnë deti edhe e me po ka qef me shku, po ka qef me ka lirë. Qysh po ka qef me konë shkejt të thonë? Po qef me konë e lirë, vlla, dhe ajo s'po dëmë, Plauki bëhet e ka marrë vllavi, se me ngajtë në mastina. Do të ti pas ke ra pishman? Jo, i kum ra pishman, po ajo s'po dënë. Po jo, vlla, se edhe aja po do me shku n'deti pak. Po do me shku në pushim, edhe aja. Do të ti pas ke ra pishman? Po jo, unë s'i kum ra pishman, po gruja s'po dënë. Po ti, unë e pronë të thira, të veta. Ti, më thira, unë e pranova se babë kam edhe une. Po, po aja nuk po dënë. Po vetëm du me shku i lirë, që s'me merr ai? Po unë, kur u dajtë më vllaj mora, Babën, e këqyri, se 10 vjet jam tu e këqyr une. Po, ne As je tu u kujdes për ton, Po në rregull. as je me po, as je me çu të një. Po e di vlla, po ti jam me penzione me ka krejt. Po të veta bre vlo 5 dit, hasmi të kësha këqyr me. 5 dit, po ko që Unë, gruja me. unë si babë e këqyri, po gruja pa dhe t'ju. Ai e ka marrë vllavi edhe vllavi në ta merr apet n'deti. Që se merr? Edhe ai e merr, tha, me thmit vetë, me gru vetë, ta merr n'deti. Me po baba rrën diku me një qesh dikon të çadra edhe ky puna. S'po dën gruja, s'po dën, min kam pak më të rritën se te Po s'po atë namër e bas dy herë Po, një vjen e çka me këqyr. bo, çka me bo, s'po dën. Nuk po dën. E mërë bas, na ka mojt, na ka rrit që çfarë djali. 5 dit nuk je në gjendje me këqyr babën. O vllavi që edhe me të kallzu që s'moj, ban zgjidhje që dush të heca, që kaq? E, mërë bas, mërë bas, djalë halal. 5 ditë s'je në gjendje me këqyr babën. Hajde. Qëto? E vron kryq. Po që të marrë qënë të Që të rri baba? Që të hiqem se të. Çka je tu bo ti këtu? Çka je tu bo? A pak ku të rri te shpia dhe shtu të ardha? Çu, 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 shpejt, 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 shpejt. Shpejt më çue. Hajde mrena, shpejt, ta shëndetën e të marrë. Çu, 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 çu. Hajde, hajde, hec, shëndetën e të marrë. Shpejt, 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 shpejt. Pak pe qi që të nditën, po kështu po të laj, po të po laj edhe ndeti. Hec, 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 ma shpejt, bili. Ma shpejt më së bala. Shpejt mrena, edhe ndeti tash në ti të bajde. Shpejt, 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 shpejt mrena. Së më lënë as deti me shku as në kontakte jetën në ti bajde. Hajde në tone, shpejt. Së bala mos. Hec, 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 shpejt, shpejt, vend tonin, ol mu këto, ol mo. Ojo, ku je tu ma çue? A boll pe doroj që të shpre, me la, me shpërla, mi dha me hangër, a u dajtom. A na ra neve, okej në rregull, po tash edhe ndeti me marrën me veti babën tëna, që të ma hapë shpitin, baba, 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 bollu bomo, edhe ndeti tash më ta marrë këto, a? Po s'pe merr, ajo me fola me to nuk pe merr. Le, çu ku dush te motrat e veta, ku dush me neve ndeti jo. Që të pushim e kum prit, po shtek marrë për punës pushim. Po shka për ta zë udhën me morë ndeti pas ditë. Po ma zëm udhën, e jam që ashtu mos me marrë, zgjidh, ja mu, ja këto. Ja mu, ja këto, hera e fundit që thëmë. Ja unë, ja baba, e që shtë ka arë mo. Baba të me kone që këshyrë shpitem, je marrë për ty, jo për kitë familje. E laj, e shpërloj, dhe me hongër, po ndeti nuk du me babën tonë, merr vesh. S'un po ta duroj erën e tin kerr, pa pi vjen era shpis pe tina pe bana pe fishtakut edhe tash ta marrën edhe ndeti. A unë ndeti po du me shku me pushu veç me ty, mu ka te veç me ty. Zgjedh, ja mu, ja Kush ta ka bo qit shpi ty? Nuk më intereson. Që këtë ka bo qit shpi, që këtë ka bo qit kerr që pe lyp, që këtë ka bo qit pasuni, tash po ti vjen era. E la mus me marr, ai tjetri s'po ta merr. Unë jam të këshir për çdo ditë. Jo, ai 5 ditë ka me marr. Qysh ka thonë, ata dje pe marr, pe marr. Po tha, po i ra pishman. A po ku po thu me në babën, shpi me në vetë? E fundit zgjedh, ja mu, ja babën të ndeti, nuk ta du dhe pik. U kry, zgjedh e fundit, unë ose baba jot. Qa je tu ba? Qa je tu ba? A je tu di qa je tu ba? Ej, a je tu di qa je tu ba? Qa je tu ba? Shumë adora?